Prej 3 ditë është një zjarë i ndezur në vend grumbullimin e mbeturinave në zonën e Laçit në Kurbin Vion, duke çliruar kështu shtëllunga të mëdha tymi. Pavarësisht rreshjeve të shiut dhe punës së zjarfikësave dhe mjeteve të rënda, nuk është bërë mundur vënja nën kontroll e kësaj patre. Kjo situatë ka sjellë një ndotje të madhe në të gjithë zonën e Kurbinit. Benard Pala, i drejtori i planifikimit të kontrollit e zhvillimit të territorit Bashkia Kurbin, teksa tregon mbi punën që po bëhet për vënjen nën kontroll të zjarrit. U shpresë se zjarri ka qenë një qëllimshëm. Situata është që për ditës shtunë, që vazhdojnë të digjet mbetet urbane. Tu janë hedhur deri para 2 vjetësh mbetet urbane qytetit. Për 2 vjetësh ne i kemi dërguar në landfillin e Bushatit. Gjatë këtyre 8 muajve ne kemi punuar bashkëpunim me firmën ndërtimit që po punojnë me rindërtimin duke hedhur dhera. Por një dorë dashakese, besoj ose e qëllimshme, ka qenë vendosja e flakës në kantier. Vatra është më shumë ka tym se sa flakë, do më thënë, nuk rrezikohet as pylli, as s'ka banesa këtu afër. Ne kemi marrë masa që ditë në shtunë, janë mbi 12 mjetet tonajit lartë, po ecim me ritëm gëgja të lartë dhe s'po e ndalim as një sekund procesin e kësaj. Dhe besojmë shumë shpejt do e mbyllim dhe kjo do jetë zgjidhje përfundimtare, jo e momentale, por besoj do të kthehet në një ekopark. Ishfusha e mbetjeve në Laç, që ndodhet në kurorën e gjelbër të qytetit, u përfshin nga flakët ditën e shtunë, duke krijuar ndotje ambientale në të gjithë zonën, ndërkohë që puna në terren për vënjen në kontroll vijon intensivisht.